Në përfundim të seancave dëgjimore, qeveria u paraqit para Komisionit të Posaçëm Parlamentar me 5 variante për ndarjen e re administrative territoriale të vendit. Versioni i parë dhe më drastiku merr në konsiderat ndarjen e rrethave para vitit 1992 dhe nga 385 njësitë qeverisës vendore që ka Shqipëria aktualisht, propozon reduktimin e tyre në 30. Sigurisht që këto janë territore shumë të mëdha, pa diskutim. Por nga ana tjetër e kënaqin plotësisht kriterin për qenë zonë funksionale. Pra, po të marrim dy skaje, mallësin dhe po themi aksesin në shërbime dhe zonë funksionale, kjo është më shumë nga skaji i zonës funksionale. Dhe më larg aksesit në shërbime dhe ofrimit shërbime për shkak të madhësisë. Edhe versioni i dytë referohet rrethave, por me ndryshimet e pas vitit 1992, duke propozuar 39 njësitë qeverisës vendore. Kalojmë ke varianti 3, këtu afrohemi më shumë drejt aksesit drejt qendrës, më shumë drejt subsidiaritetit dhe krijojmë brenda rrethave ekzistuese njësi të reja, të cilat kanë krijuar, janë bërë pole deri diku zhvillimi gjatë këtyre 20 viteve, pra nga 92 që është miratuar harta me rrethe, dhe ky propozim është me 47 njësi të qeverisës vendore. Propozimi i 4 i qeverisë me 57 njësi dhe i 5 me 63 njësi ndon se mbajnë në konsiderat kriterin e zonave funksionale, duket se peshojnë më shumë nga aksesi qytetarve të shërbimet të ofruara. Ka një merak edhe kryeministri, ne kemi planifikuar që të bëjmë dhe ndryshimet e nevojshme ligjore që paralelisht me këtë ndarje të re administrative territoriale, të krijojmë dhe një mekanizëm që të bëjmë të mundur që ligjërisht çdo komunë ekzistuese sot, që do bashkohet nesër në një njësi të madhe, të ketë zyrë shërbimi për shërbimet e domosdoshme, pa pasur nevojë të shkojë në qendër. Për bashkëkryetarin socialist të komisionit, 5 propozimet e qeverisë provojnë se asgjë nuk ishte e paracaktuar. Ne kemi qenë shumë transparent në çdo moment të procesit dhe fakti që sot u paraqiten 5 variante tregon se asgjë nuk ka qenë e paracaktuar, asgjë nuk ka qenë me prapavi politike. Para se të mbyllte mbledhjen, ku përveç kryeministit Rama dhe kryeparlamentarit Meta morën pjesë dhe përfaqësuesi trupit diplomatik, Bashkim Fino i drejtoi edhe një apel të fundit opozitës për të shprehur preferencën e saj. Edhe nëse ka mendime të tjera opozita, është e mirëpritur që të na i paraqesë përsëri mbas këtyre 5 varianteve që u paraqen sot në komisionin ton. Dhe unë përfitoj nga rasti që t'i bëj thirrje edhe njëherë opozitës, duke gjykuar se një moment shumë të rëndësishëm që të jap dhe ajo pëlqimin e saj për variantin që mendon se është më i miri për vendin ton, që do krijoj një premis për një zhvidim vendor të qëndrushëm të paktën në vizionin tim për 50 vitet e ardhshme. Javën e ardhshme, deputetët e komisionit do të përzgjedhin mes 5 versioneve të qeverisë ndarjen e re administrative territoriale të vendit, që do të kalojë për miratim parlamentit brenda përfundimit të kësaj legjislature në fund të korrikut.